Zotri Refke, mirë më gjaz dhe mirë se ardhët në studion tonë. Mirë më gjaz, misi Rizjeta, përëmdejt për ftesën. Është në se jona të flasim për një festival i cili si vjet në bush plot 22 vjet dhe besoj që një të lumtur për këtë fakt, sepse një pun shumë madhë është bërë ndër vite që nga pas lufta apo jo dhe nuk është ndalur në çdo edicion, edhe atër kur kam pas, kemi pas nështë periudha më të vështira si kurse pandemia. Festari është një fest e gjithë qytetarëve të komunës e Sorekës, ku është një fest ku komuna jonë në përfundimin e gjitha sukseseve të fushave të ndryshme kulturore, të asaj të mirat e bujqësis, të vjelet e rrushit, të thotë. Edhe këto suksese e kemi përmbledh në muajin shtator, ku kemi, festas, ku kemi themelu pikrisht festarin si fest e cila është një fest kulturore dhe si fest e që përkon me vjelin e rrushit edhe me prodhimin e verës. Besoj që edhe gjatë viteve të tjera sa s'ka ekzistu ky festival, është zhvillu një atmosferë festive gjatë kësaj periudhe, sidomos gjatë shtatorit në Therand. Çdo herë në muajin shtator, festari e ka edhe javën e tretë të shtatorit, është i fokusuar çdo herë të njëjtën javë, ka shumë aktivitete që fillon prej ditës së hënë deri të shtunën. Dhe më thonë, këtu në hapin e festarit kemi disa aktivitete, si që është fillimi i kolonisë artistike ndërkombëtare, pastaj është një koncert muzikor, është një ekspozit e piktorit e artistit nga Peja, Shpend Kada, i cili paraqitet me vizatime të librit grafik, pastaj të martën e kemi festarin humanitar edhe festarin poetik dhe teatral. Në festarin humanitar pritet që të ketë pjesëmarrje shumë edhurues të gjakut dhe është një punëtorie e artit gjatë ditës që zhvillohet mes nxënësve të shkollës së mesme edhe fëmijëve ose personave me nevoje të veçanta. Pastaj në mbrëmje kemi promovimin një festarin poetik ku do të përkujtohet shkrimtari i njohur Ragip Syley. Dhe pas përfundimit të festarit poetik është shfaqja teatrale Kopshti e Denit, autori ishte Indieri Ragip Syley, e përshtatur dhe me regjin e Naser Shatrollit, dhe kështu që vazhdojmë të mërkurën me agendën e festarit, e cila është prap shumë atraktive. Kemi sport me personat me nevojet veçante, se i kemi fut gjitha kategorit që më stilojnë anash edhe këtë pjesë. Pastaj në mbrëmje kemi festarin e traditës, ku është revyja Rapsod Verisa Placa, dhe të marrin pjesë Rapsod nga vishet e ndryshme të Kosovës, por edhe të Shqipërisë. Pastaj festarin e kemi vazhdojnë edhe me një shfaqje teatrale cila pikrisht është punuar nga Teatri Kombëtar, po që muzika lidhet me veprimtarinë e Rapsodit Riza Blace. Një program godja gjithë përfshirës që i involvon të gjithë të shfaqen të marrin pjesë dhe njëkohësisht gjithë qytetarët e Kosovës kanë se çka me vizitu gjatë këtyre ditëve. Të gjithë qytetarët e Kosovës që donë me mësy Sorekës është shumë lehtë marrin Sorekë sepse kushtet, autostrada, e gjitha anëve janë dikon rreth 20 minuta, do thotë që ja vlen me ardhen me vizitu festarin. Sepse të mërkurën tani kemi festarin të jetën e kemi festarin e fëmijëve, ku është një program muzikor me fëmijë, pastaj është grupi baletit e fëmijëve që performojnë, dhe në mbrëmje vonë është edhe koncerti i muzikës popullore. Jemi duke shpresuar që dhe të arrim të sjellim edhe arbresht e Italisë, ku dhe të paraqiten me një
program artistik, muzikor. Jeni në bisedime me ta? Jemi në bisedime, po jemi para përfundimit të marrëve të biletave sënë, por ishin procedurat të duhej ndjek. Shpresojmë se edhe kjo të në realizohet. Ndërsa, ditën e premte është prap festari traditës, ku është defileu në qytet të grupeve të ndryshme cilat i ka komuna Sorekës, po dhe tjenë pjesëmarës edhe nga viset tjera të Kosovës. Mm-hmm. Te japim atë sharmin e tradicional me kostumet, veshit e ndryshme. Pastaj është ekspozita e rushit, e vejës, e mjaltit, e gjitha prodhimeve bujqësore. Dhe në mbrëmje është rock festari, ku aty kemi para pa që të performojnë në grupi vendori Sorekës Koha, pastaj Albina Kelmendi dhe Eugen Pushpepa. Shumë mirë. Janë dy yje të Eurovisionit që ma merë menja që dhe tjetë një mbrëmje mjaft e elektrizume. Dy jam rashëm të mëdhenjë muzikës dhe sigurisht zëra shumë të fuqishëm që kanë adhuruës gjitha ndej. Të shtunën, përfundon festari, por përfundon me ekspozitën në krijuesve artistik, piktorëve, që janë tani javën në Sorek, dhe një ora 7 mramje është hapja ekspozitës dhe gala mramje, e cila përfundon me një koncert të muzikës klasike, por është pjesëmarrës e Tafo Imeri, një tenor nga Shkupi, dhe Sheki Band. Duket një program shumë i kompletuar dhe sigurisht se do është kodri disa e keni rregullu, disa e keni ideu fillimisht, sepse edhe ide fantastike. Dhe po besoj që ka marrë ndoshta edhe shumë kohë të implementohet, të bëhen gjitha këto aranzhime. Don shumë kohë në përgatitje dhe mendoj se e kemi arritë qëllimin deri tash. Lutem po, është për juve. Sigurisht pra, ndërsa ju të freskoni me pak ujë rrugove, po flasim për festivalin dhe edicionin 22 me radhë të festivalit që mbahet në qytetin e Suharekës apo Therondës, ku qëllimi pra është pra të promovo sa më shumë gjitha kulturat atje, edhe me qanti vera, rushe, traditë që besoj që duhet të pasur lakmi edhe nga të tjerët një festivalit tjilë. Ma mërë mërë nëse po, sepse festari është një vepëntari shumë me vlerë në komunës Sorekës dhe të dëshiroj me përmend suksesin e bashkëpunimit të komunës, biznesit dhe shoqërisë civile. Po kjo është edhe shumë e rëndësishme, sepse këtu bëhen bashkë për të sjellë një festival të tillë. Dhe sa ke gjetë ndoshta edhe raporte edhe me komunën, sa jeni kanë qenë bashkëpunues edhe ata, sepse fundja kjo është një dhuratë edhe për këtë qytet. Sinqerisht dëshiroj të falenderoj të gjithë ata që janë pjesë e festarit, si donatorët, biznesmenët dhe anëtarët e shoqërive kulturo-artistike ose shoqërinë civile, cilë është mjaft aktive edhe me voluntarizëm, edhe me program artistik, edhe me gjitha këto. Kështu që ma merë mendja që festari është një fest që jashtëzakonisht sjell një energji shumë pozitive në qytetin tonë. Edhe si e presin qytetarët këtë fest? Të gjithë janë aktiv, dalin në aktivitete, mundohen të ndihmojnë në aty ku munden, ku kanë hapësirë në vetë dhe është një festival që sjell bosheshje, që sjell harmoni, por edhe sukses. Pra, është një koordinim e gjithë përfshirës i shoqërisë në Sorek, dhe kultura, ose bazamenti i krijimit kulturës është të njerëzit vendorë dhe ata e bartin përgjësin kryesore të zhvillimit e aktiviteteve. Dhe besoj janë dhe ata fitim përfitues të gjitha këtyre aktiviteteve, sepse po krijohet një gjallëris dhe mos edhe bizneset e vogla, ata që do të marrin pjesë ndoshta edhe në ekspozita për të promovu gjithë punën e tyre që kanë bërë gjatë gjithë vitet. Pra, shumica e njerëzve cilët, si themi, janë edhe trive
disa për tyni edhe janë rrit me festarin, edhe tash kanë emocionet veçanta edhe nuk hezitojnë, se ka shumë biznesmen cilët kanë qenë fëmijë kur ka fillu festari, edhe ose shumë muzikant, ose shumë artist, cilët gjatë kur kemë fillu në me festarin, ka qenë shumë të ri, edhe tani ata me suksesin e vetë dëshirojnë që t'jenë prapë pjesë e festarit. Edhe kjo e ka arrit që festarit jetë një festivalit që ndrushëm, edhe në kona të vështira, edhe kur për shemull pushteti nuk ka pas mundësi mjaftueshme me mbështet festarin, dhe thëtë gjithmonë ka ndalë zot njerëzit cilët na i falenderojmë për zemërsisht. Duhet të falenderoj edhe Ministrinë e Kulturës për mbështetjen e aktivitetit Kolonia Ndërkombëtare e Artit, por edhe shumë biznese që nështë tani s'mund t'ja përmenim emrin, po... Po duke t'i pojmë gjitha, i kemi këtë Europa. Ne i falenderojmë nëse atëre... Sepse edhe përshka këtë politikave që i kemi edhe këtë... Po, sigurisht... Kemi mbështetës të tjerë dhe i kemi sigurisht këta primarë. Po, ata e morën mesajën që nga këtu dhe i falenderoj të gjithë, sepse se bashku mund të arrim të kryojmë gjonë atë mira për vendin edhe për njerëzit. Sa i frymëzon qytetarët e Suharekës gjithë ky organizim që ndoshta të kultivojnë edhe më shumë rrosht, i rikthejnë më shumë bujqësisë produkteve dhe prodhimeve bujqësore që ndoshta të dikush mund të jetë zbehur ose të ketë rënë dëshira të merret me bujqësi. Po unë po ata në kontakt edhe me drejtorinë e bujqësisë para se të vi këtu dhe ata më thanë që i kanë komunitetin e bujqësve, cilët janë të lidhën për mes shoqateve të ndryshme dhe ata janë të ftuar me marrë në pjesë në ekspozit dhe ata gjithmonë janë në prezent dhe e pasurojnë shumë festën. Mirë po, komuna jonë ka ndonë edhe shumë subvencione për zhvillimin e bujqësisë dhe ka fermerë që janë me traditë dhe që vërtet kanë arritë që të prodhojnë produkte me cilësi me standardet evropiane dhe ka rast shumë fermerë tonë cilët edhe eksportojnë modat të ndryshme ose prodhime bujqësore edhe në vendet e jashtme për shembull Gjermani sidomos. E që na bojnë shumë krenor, pa dyshim, puna e tyre fantastike. Edhe është një mirë që shumë biznesmen tonë që janë në diaspor, kanë fillu që produktet vendore ti marrin edhe ti shesin atje edhe është një bashkëpunim shumë i mirë. Do të kemi edhe nga diaspora, do të kemi edhe nga jashtë vendit që vinë në këtë festival. Do të kemi shumë musafir që vinë edhe nga diaspora, edhe nga qytetet të cilat e komuna Sori, kësë është Binjakzum ose Vlazrume, për shembull edhe nga qyteti i Fellbaut nga Gjermania, nga Saranda, po kemi ftu edhe qytete tjera mike si Tiranën, pastaj disa komunat vogla, si qënë mirë, po ma mërë mendje që do të kemi edhe musafir turist, sepse festivali tash duke krahasu me vitin e kalum, kemi pas një dyndje pozitive të turistve që vinë nga shtetet tjera, po që kanë dëgju për festivalin, vinë për të sheju verën. Dhe mësoj shumë qka, po besoj, edhe gjendratat e reja, dhe saj kini edhe ju në fokus të rinjë, sigurisht edhe të huaj të vinë, por edhe të rinjë të njofton me kulturat, me gjithë këtë festival cili është trashëguar. Sigurisht, të them të drejten, qëllimi i festivalit është që të promovoj ma shumë punën e trive të anë, fmive të anë, sepse ne duke eksportu vetëm nga jashtë kulturë, dhe më thënë betemi vetëm për një avë ditë. Po, paramendone se cili i ri, që mund më në themë që dikon rrëth 300 fëmija dhe të ri, që jenë përgjecë për me dhonë programë, jo si shikusë, po jenë për me dhonë programë, edhe ata rritën me këtë frimë, edhe ata mësojnë shumë, edhe ata mësojnë si me punu në ekipë, mësojnë si me qmu vetë vetën, edhe njëherit ata mësojnë se si duhet me pasë përgjëtësi, me dalë pare programet, apo me dhonë diçka të mirë. Bukur shumë. Pra,
Në gjitha aspektet? Në gjitha aspektet, sepse na kemi arritë që festare tjetë gjithë përfshisë. Edhe për fëmijët, edhe për ata që ka nevojat veçanta, edhe për plest, edhe për të rinjët, edhe për ata dëshamirët e muzikës klasike, edhe për pjesën tjetër që është muzika jazz, ose rock. Për shembull, jazz festari është sheki me miqtë e vet. Bukur. Është një bas-gitarist i njoftën në în Europa, po kjo e bën të pasur festarin dhe Sorika këto dit është me një energji shumë pozitive. Dihet që është ndër qytetet që ka më shumë të diel. Edhe energjia, ngrohësia e mikpritjes e bojnë që qytetarët e Kosovës vinë të vizitojnë, të shijojnë rrushin, verën, pjesën e kulturës, gjitha këto. Ekspozitat, teatrin, gjithë çfar ju keni përgatitur gjatë këtyre ditëve. Se më mbeti pa përmend, që ditën e parë kemi se karakteri ekspozitës të shpend kodes është me motive kombëtare, është një periudhë ngjarjeve të viteve ndoshta të kohës pavarësisë Shqipërisë, por është edhe lauta e malësisë në festari. E kemi një lautist të vjetër nga Shqipëria dhe një aktori joni Buran Sediu, cili do të deklamojnë së bashku pjesë nga lauta e malësisë dhe të gjeshfishtës. Mirë po, kjo e bënë festarin të kompletum dhe mendoj që për së cilin ka vend për më orë me vizitu sori e këntë dit. Pa dyshim, pra 6 ditë të përmbushura me plot aktivitete nga data 18 deri më 23 shtator sa do të zgjas gjithsej festari. Më janë të mirëpritur gjitha ata qytetarët Kosovës për na ndjekin në këto momente të bëjnë pjesë e kësaj feste fantastike që kësaj radhe na tërheq, pra thëronda më tepër se gjithçka tjetër. Ju uroj shumë suksese dhe faleminderit që keni qenë në studion ton. Faleminderit edhe juve, edhe ju e si staf ju mi e presim, po edhe qoftë me pun, qoftë edhe... Për qef. Për qef, për fjesën. Apo dhe dyjat. Festojmë së bashkë. Letë festojmë së bashkë, me knasim më të madhe do t'jemi aty për të ndjekur nga afer edhe festën, por edhe për të shijuar pak nga atmosfera që të kryohet gjatë këtyre ditëve.